Ky serial mundësohet nga Mobile Dekor, Liri, Cosmonte Foods, Melodia PX, Kosova Job, X-Coins. Shumë më doket interesant këta të huj që shkojnë për deti. Një parshorce, një çantë keqe edhe autostop. Ku t'i zë nata që ty ja rrosin gjumë? Jetë o jetë. Por që po shkojnë këta super hotele harro.com. A që për shembull na, na tanë vitin punojmë veç familjen me qu me një super hotel, me hotel me pesë yje. Na dhe mos me pas pare në kredi pe him, po ja shkojmë hotel ja s'ka. Alo nuk o bo holandezën e në për super hotele. As çeka as rumuna, që rumut njeri që e veç të bo autostop. Edhe ti, kur t'i shohish ata nalesh, tu hajt ta marrë si gjynam dhimët. E shti zhgerr si t'hinaj era katastrof, era dhejvjen. As jet që i thu dil jashtë, as jet që e shtin mrena, as s'di, llugë bosh, katastrof. Cila është ondra jote? Qysh undra? Po mënoj, çka ki pas qef mu bo kur të rritesh? Veç mos më thuj shmandë si ajo reklama se të mysë të të rre. Jo. Kam pas qef mu bo mjeke, motër medicinale. Tash a mjeke a motër medicinale, se këto dyja dallojnë. Mjeke. A po de se motër medicinale po bëhet gjithkushi. Do me thonë si pe kryen mjekësinë vitin e parë, do gjilpona pianis me dhon, pi thot vetes motër medicinale. Te! Te gazetar! Po, valla vetë. Por, zotër. Po, ty be. Ja, be. Po, ty be. E ku po do me shku ti, çka po do me bo? Mas pari, shtrohet pyetja ti gazetar pse e ardh? Po, unë jam ardhë qëtë farë kursin e gjermanishtës me marrë intenziv edhe me kqyrë me dalë bre në Gjermani që atje në teren, në gazetar. Drejt gazetar, a? Po, po. I kam do ideja shumë të mira. Bravo. Mu mas pari lesh kam të dush me shku me punu aty një 5-6 vjet në skele, ba shtell pak, e mësën gjermanishtën, tek tani të hen gazetaria. Leje bra, la i leje të ja bo, sikur ta gjakovar që vinë Prishtinë 2 muj ditë kamarier, mas 2 muj dite, veç kur të shet tesha kat në shesh të talshu kredin për mas. Jo vlla, gazetar po du. Ja, di besa njeri kthehet mas pari për Gjermanie. Ku be kthehet, gjema ti një shqiptar që u këty. Unë ty po ta garantoj që krye 2 javë ditë ti ke mu kthy çto. Edhe unë ta gjoj jo një shqiptar, po ples shqiptar. Hajde, bre, kush është ai? Kush? Kush është ai? Veç një, një. Ani dy po thu, një. Qe. Çfarë oferta keni? Ë, kemi, po çfarë po të vynë ty? Po kisha shku në Gjermani. Gjermani? Qërë be kejnë Gjermani jam synë, dhe me këna mjeke, motra medicinale, spitalet Gjermani full. Po, pse be kejnë që atje po këqyri me shku? Jo për punë, po du me udhëtu me Kosova Tickets. Ah, po se harrova që kena dhe bileta për udhëtim. Okej, me 23 qershor, a keni t'lira? Me 23 qershor, po, bash me 23 po të vyna? Po, bash me 23 po më vynë. Që se unë muj me ta gjetë me 25 në një zbritje, një super ofertë që s'mundesh mi thonë jo. Ja, me 25 për besë është shumë vonë. Po, pse kin kul ko me 23? Shako që është me 23? Ja, be çfarë? Jepe se si e konë Gjermanit. Gjysim ko me Gjermani. Ich weiß, ich kann Deutsch, ja. Ich habe in die Baustelle gearbeitet 7 Jahre. 7 vjet vllo jam. U pa ta mërdhin skele. A di çfarë kushte me katastrof. Hipsha në kerr, a di çu bëj ke modhe puna e zebrës be. E, s'ki pse vozit atje. Këtu në Kosovë e shkel njerin për që e bo men kush be. Liri sa të dush. Po me 25 loja në Shqipëni, Spanjë, në Gjermani. Edhe po du me shku me këqyr lojën, që se ka një ofertë mirë. Për një me a? Për një me a ku ka loja, marrësh edhe mu me veti. Po është zotë që marrësh edhe mu me veti. Des me shku stadium, ketë kuqezi aty me këshyr lojën. Kur bot 15 minuta pushim, e qojnë morra fjallë aty, des me shku. Po ata nuk e nëshojnë në Gjermani, ata ma shumë në Shqipëni, po. Për një me a? Po ata që muj me shku vetën me telefon të emin në shoj. A ke që atë bileta ajo? Po, kemi diçka kemi. Që po thot me 23, po thot janë ofertë veç dy copa kanë met. A më të rezervu qëto? Po, pe i marrë dy, hajt. Për një me a ti boj? Po bëni. Super. U kry. Do me thonë këtu po thot me 23, në ora 7 mëngjes është. Okej, super. Super, unë me ty shimi në ora 5 mëngjes, shkojmë bashkë atje, këshyrim njerë mos kena harru pasaportat, i krymë ato procedurat e aeroportit të na nisën. Kada, kada. Qysh po menon aty? Po de, na të dy, dy bileta i morre, i rezervuam dy bileta ofertë. Rezervoj që të shpejt dy bileta edhe zoni mos tani mos, veç ka janë konat e shefi. Anita! Fort ma mendoj ka ke. Po, ani, ani, ka dalë mëre, veç nervozën, nervozën tonë e tu e kallzu, edhe edukatën e familjes tonë e tu e kallzu. Fort majmun ka ke. E vërtet, majmun jam pak. Për pak ishte shku në Gjermani me kështu lojën, super lojë. Punë e madhe që nuk dashti me marrë me kështu Shqipni stadium. Për veti e ka, veç kulturën e familjes vetë e ka kallzu. Të ke fundu në kështu në televizor, në shpi me cimera, ma then. Do ku malini që aty zhele edhe fenomenal. Se unë ashtu kështu gollat nuk i shoh pi larg. A televizorit ta kthen sa herë dush, veç ta kthen kadal kadale. Nejse, ai mirë i shkon me shku edhe unë në Gjermani se a din ti qysh ta kish thy gjerman ka full. Puna atmosferës, jo që naj sen. Po është ndoshta me bu. Në shtëpi gjithçysh ma mirë ma qetë. Po ti as nonën as babën se ki atje mërzitesh krye 2-3 javë ti ke mu kthy po të garantoj. E din ty një sen. Që në Kosovë ti veç rrasësh aty Kosova Job, rak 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 rak, E lyp punën e gjon. Hajde, ça po më propozon ti mu? A Po ki naj, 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 naj propozim? Ti, qështu qysh po je kreativ, më duket ti je ma shumë për nacionale. E çka me bo nacionale? Çka ki me bo, lu, çka veç ki me hi nëpër kafiqa, me vet ata pronort, pse s'po shërbeni ujë me xhinxher? Madhe vlla jam se a e ki pa çfarë gazetarie, tash po nëpër portale po çtin me dal nëpër plazha me dal me ec, apo kupton? Thonë ki me shku deri në Shëngjin, veç kur të sheh veten Tridan Tabak atje. Dek, që të lujna sfida, a po merr vesh? Po ti, qëre, ti din, a din, nëse do me dal jashtë, del jashtë. Unë veç po them që këtu mundesh, hin nëpër portale tona, e, bën lojna, bën kësi sene, po me që ti ke vendos gjithqysh me shkue, qe certifikatën. Guten Tag! Njerëz, ma herët, e niva shefin të fol me dikon telefon, edhe folke diçka për një farë oferte për deti. Po se di a e pat fjalën për neve me na qu si staf, a m'ja therr ai veç vetë me Dubajkën. Po nëse ka për neve bo tepër mirë, se e kom një bindje që tholi nuk din me notu edhe kom ja sharru kryn e rujë edhe ai bën krull krull krull. Edhe kjo asistentja, diçka e ka marrë shumë punën seriozisht. E kom ni tu fol diçka me shefin, jo me na çu n'skijim, jo n'deti, jo darkën e fund vitit, që do me thonë, veç ka nis implementimi i kërkesave. Fadil, që kjo është për ty. S-T-I-N-E Oh, yeah, yeah. Ti e di mirë si më trajton, si më ndjek kur më shikon. Wow. Për ku po aplikoni? Për Basel? Okej, për ofertë pune apo? Po, ofertë për punë. Çfarë pune jeni interesum? Po, çka do që bon dora njerit unë e baj, veç a ka punë. Po dora e njerit bën punë ndryshme, kështu që nëse mundesh pak me më afru. Kallzo me ti, unë masi i zgjedhi. Okej. Ehm, Qëtu e kena një ofertë për punë, Basel është një kompani turke që të hollojnë bakllava. Tjetër diçka? Tjetër diçka, ë, është një post ki me ki mi lag zarfat me pështym. Tut na thana, mes fata, pa pështym. A, s'ki faj, ajo është punë ma shumë për gojë, ti po don diçka dorës me bo. Po da e parë s'ka për mua jo. Mm, jo, po kemi, kemi oferta pune, na sa dush kemi. Tu priti jam oferta unë. E gjeta një super ofertë, me punu në kopsht zoologjik në Zvicër. Kopsht zoologjik? Po. Qa me bo atë? Po, ki me la luanin kur të bëhet pa la, ki me një kudrën, me thirë gjirafën, hajde, hajde pak shtë dhe borës, kur vjen ajo poshtë ja bën, me dhe me këta ngula, e tani ki me një kë rinocerontin, e, ki me, si sene ki me bo, edhe ki me mledh sa ma shumë mi për mi ushqy macet kishe dhurat. Vallahi, veç të anit për tutna se nesër e këna, e kësha në shku. E po qëto janë krejt ofertat e punës, nuk kemi tjera. Diçka tjetër a ka? Diçka ka shqiptarë se që ato e gjej vetën unë. Po, prit të këqyri bre. A, në Bahnhof, a dën me punu? Bahnhof? Po. Mirë, valla, çka me bo atë? Po në tren, ki me punu, aty kur që shtrihet dikush shumë, a vden që i pengon dikujt për mas, ti shkon i thu, zotni më falë që po ta prishi gjumin, apo, apo qosh, apo ta thirri policin. Të qysh, a një prej lodhën se shtrin karriken, me thirrë policinën e, si me pengu diçka tybe. E ja, diçka? A pelen këtë se s'ko ke për punë te. Oj motra jeme, qam, halla ile qam, qam. S'po muj me kalu ka marketi kujshis, me letër të borxhet e dera po më prajsi. Po ti borxhin në Kosovë s'më pe pagun atje. A paguj më vem? Rremër në Kosovë se s'është Zvicra për ty. O, ku, ku, çka më bojnë nervoz dhe që si njerëz. Po du me dal jashtë, po du me dal jashtë, po du me dal jashtë, tani kur shkon atje, o jo, shumë mirë kesh në Kosovë, se s'nejta. O, e në Zvicër, lebri kasta, po kur të vjen bre shto jeri në fund vitit, sa atje në fund vjen. O, kur ta shojnë bre, ki qato pare që i kanë vjetëm vitin, shkun. Mandej ata 24 orë, sa herë që dalin prej derës, e qelin aty postën, mos i ka naj zarf, se bënë se pagujtën, ke hic atje. Se po menoni që Zvicra është letë. Po s'është Zvicra letë, lodh çka janë. Ti e di mirë si më trajton, si më ndjek kur më shikon. Wow, e dua, e, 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 të dua. Stop! E, di të lodhshme sot, a? E lodhshme jo, amo aplikantat janë tu m'bo shumë nervoz. Po, për ti që interesant. Ama hajde se puno kryet sot, shkon nesër vjen apet, hajde për tani. Një me ti dili dreq, po di me ma bu mu, Nola, Nola, ku është Nola tash? Jo, ko njeri jem gut, kom gabu. Ke gabu, a? E vërtet. Tinky, Winky. Tinky, Winky. E, ku jeni o plluma? O, po shushine. O, shef. A jeni mirë? Ku je Slava Pranar? Slava Pranar i mirë me kushte. Më shumë e mos fol pa lidhje. Po kur gjë t'keqe si thash mërë une? Ja, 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 le, le të fol, ish më tani, ish të jo, unë sot se kom njetë mu prek, sidomos mu prek për njerëzve që jenë pa pjekun si ti. Që, po është të veç prekja kryta ty për mi, alo e ka bot. Që, veç, që. E, të kom thonë, është i pa pjekshë që unë sot jem mirë. Shef, e kom një bindje që kemi na dhonë një lajm të mirë, po s'jom tu e ditë alo shka. I, hajde, hajde, qëllajja shka. Kemi na qënë deti. E, po të me të? Po shasut një e kanë ngon për asoj bire. More intuita, o shef. Intu shka? Intuita goshit e sylaj. I, i gëm, qëre? Ku mendos? Ku mendos për me më ju shumë deti. Hajde, se dhe shatë qysh bete, hajde reqi, hajde edhe unë t'i gëzoj pak shta, që ta ljoshkat e mija, edhe di qysh, e nisha një farë, gjemi mrena meja atje, thell, thell, dikun. Alo ma thell. E qa, më rrinëm. Tash, qaj gjemi vogël, ka vendos me qarros edhe vetëm pak, e shkova t'i bleva që të dësene të melodia pjekë, që unë pregatita për deti, ju e që bleva se, fort, si avdisha dhe numrat, të isha mi u ble njëjtë, si u dolin, plus gjini ndryshe, s'dita sen, kështu që shkon ju vetë, melodia verore, e, kodin e keni aty, 20% zbritje, keni më knaqë. E tonë që të mira të ki vendos vetë me në boa? Po vëlla, vet, pa mojt kush. O, shef, o e kom ditë bre që thell, thell brenda ti është një gjem i vogël zemër mirë. Po, po është valla. Edhe, edhe më kujtohet, keni koni vogël, ja e gjithë më koni doshtën, po tani jeta sen, edhe tani, edhe pa, tani më ka desht pak me, me bllokume. O shef, kom dosh me ta qu një qenë shaurit më të njek, ama po ta qeni pekinez ma mirë pikëzimit. E drejt që më kujtove, e kena pas ashtu në një qasi, edhe e kap shumë të qysh, na dy vllaznia ne i përdorë dy knena, e ngreshëm e patëm zgat. Tani e udhnu, të e hypi në aeroplan, shkoj te shtëpia vet, e pak u prek, si, si pse? Ma për pekinez po voli për qenë? A ja, për pekinez nuk e di. Po nejse, e, po shkoj në piveshit që të tesha se me ta dish, edhe po provoj të këshyp çka kam. Hajt, ju dua, mos harroni me shkue. E kum po një onër kështë tuli, u nis edhe hinin deti. I vne ato potkat, ja futi fell, edhe veç kur për një moment peshë, tu ardhë një farë si si e zez diçka qështu. O t'ja kum nis me bërti, tuli, tuli, zurück, zurück, mach, machst du du, verdammter Arschloch! Edhe o, që shumë konë të fult, ja kum nis më fundus, unë vetë, vetë me veti dhe isha, o ku ku e hëngër, o ku ku e hëngër, veç që më dolë për mi ujë, kur peshë, e kish morë, vesh ka qenë, e kish tinë rësit edhe kish zbutë edhe ja po i ke. Skëpe, skëpe të shefi, skëpe të shefi, ma birë, ma, ma se s'luhet me peshka qenë. E bre, në unën, shumë po dollë. Që, kjerën e porosita, plus me këste. Zemër, a rezervove? Po, po zemër e kum bo atë rezervim, more, ma ti, mu ke gju, mu ke pikë për që cen, u kry ajo, kena me shku n'deti, kena mu të knaq. Ani de shyqyr që ma në fund kimi qu n'deti. Kimi qu n'deti? Që po të me thonë kimi qu n'deti? A s'po të me ardha? Oj zemër, unë kam me shku të familja në Opqinë. Po familje më në Opqinë, çfarë Opqinë, po s'kena folë që shto pse në Opqinë? Ka dale, se ish do ai kushirini jem me grun e vet e ishin mbledh burrat aty. Që, u do, a? A në dhe ngushlime? Faleminderit. E pse, a the burrat? Pse ti te burrat? Se unë dona me marrë vendimin, a e ka e kudra fajin, a ky kudrani. Po, zotin, ti me shku aty me çekeç kap kap si gjyqtor, a? Normal. Po, Në më na jena marrë vesh me shku në deti bash mu knoq? E, unë e menesha kena më ngjitë kështu me dorë, e, me ecë këmbë zbothër në përzollë, dhe mos tërpik me uje. Ne! Valla zemër s'di a muj, nuk muj me të thonë kur gjë heq. Hajde zemër, hajde se nashta ata bohen bashk, po hajde botra. Oj zemër, a din çka? Pa e gjetë një leopard, mi bo do bikine e do sene, a din çka nuk të thon kur gjë. Po të o zemër, po, po do me ardhë me atu me leopard, a? O të holushkën. Prit, prit. Një tokë në Veternik që e ki, që shpja bojmë? Së tu? Tokën Veternik, zemër, a përdin Veterniku ku është një gjithë është të nalë, uuuu. Ku për ti për tokën Veternik, ato ma kalon mu, mu baba, kur kur se ka ditë. S'ka tokë. Une qa s'di për ty zemër, kështu që qysh pja bojmë? Ne, a di çka? Qe pe qes në shitje edhe ta bëj transferin me njëherë. S'ka problem veç ti hajde me, me leopard, ani? Ku ku zemër, kom me të kënaq të të tesha, a din kësi firma, kësi sene. Pa, pa. Kom me të bo Kemi kurash. Kemi bjen sikur ti unë e pi blej tesha vetës me paret mija. Kur që heq? Po ani në rregull, s'ka problem. Veç ki me ardhë. O të dua Habibi bre. Kom ni që në Veternik ishin tokat e mira, prej 25 deri në 50.000 euro. Ky kodrani jem i kish 10 ari, do me thonë gjysë milioni, tamam një muj pushim. Po, po m'doket ata kishin me shku në deti e shumë fmi, si hupi shanset e mia une, parameno në deti, të naj bukurosh, e shty edhe një muj dit pushim. I veshi ato leopard që i kom pre, bona krrr, krrr. Po, qa po thuni ju? A me najt me ta, a me gjetë najkan? Krr, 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 krr. Mendoj që duhet me taku Dubajin dhe me falenderu për mundësinë që na ka dhënë me shku në deti. Po thua? Mhm. Se unë mendoj që krejt ai e ka merita që na në deti po shkojmë. Po thua? Mhm. Edhe qysh mu më kanë qef, a e kini fol mirë për mu dan kohën. Po thua? Po vetë që atë shefi ka ndiku, shumë interesant shefi veç mirë po sillet me krejt. Po thua? Apo në është me shto, po thua, po thua. Po thua? Ajde çao. Haj gare po bëj prit dhe ti më njerë po nxjesh. Ti do më thonë, po menon që Dubai ka ka lidhje me qëtë sen që shefi neve po don me na çu n'deti. Po de, kërkush nuk ma hek mu pi menës qëtë sen. Po thua? A ki vendos bajat ma boa, s'po kuptoj. Çka o kjo po thua? Ngom. Shkoj thirri Dubai kam t'i falenderojmë gojarisht. Po thua? Ja, ja, mo, mos fol kësi sene, mos e s'bo. Shko më thirri. Po thua? Që po shkoj? Prit! Ah. Po thua? E s'be bojo. Di qysh pavarësisht çfarë njeri o Dubai ka me neve po sillet shumë mirë. Na ka siguru detin mare? Do me thonë, nalte ma nalte pafsha. Edhe për fumin. Do me thonë, une me kosin po kena qef me falenderu, mja çu na napoletank, a naj sempre, a një kill banane, a mi thonë, falenderit shumë, respekt maksimal për ty. Falenderit shumë të ta Dubai. Toli fol. O, fol bre ti se po tu të na shkoj shkretoj në sen. Fol bre ti se ti ta ko hatrin. Fol ti se po tu të na shkoj e boj mud në e ka e të na gaboj shumë. E, hej, hej, fali ma shpejt se s'kam vakt, hajde, çka u bo? Po që? E, na patëm qef unë edhe Kosi më taku edhe më të falenderu për mundësinë që na ke dhënë me shku në deti si zyre për punësim. Jo, zemra jam mu mos më falendero, falendero atë kudrën që unë veç ju kom livdu juve. Po, mjafton që ajo, me rëndësi është me fol. E, a ki marrë ti me neve në deti, se syni ka qef me po mirë. Shuj mos fol pa lidhje. Po jo. A thash be mos më le me fol? A thash mos më le me fol se e bëj mut me njerin? Jo, jo, se se ke bo mut, hajt se unë kam me shku me një të pome e më ka vdek dikur. Po, a ngushllime. O, qa, qa keni mëre, qa u bo? U bo su bo syti qela. Kur qofësh na kujtove dikon tonin. Kështu, unë e thash edhe ti me orë me neve në deti, se parameno edhe kosi, unë edhe shefi ishim knaq shumë, e të kishe arti, e kishim lujt atë katër veta atë lojën dhomë, mi ishim dritat dhe muniq. Mos e te pro, mos e te pro. Pse marrë kur gjo kes tash? Po kjo mund të marrët ma vonë. Kush ma vonë? Kur s'vjen kjo? Po 1 milion punë për shkretini ka. Nuk ka shans me ardh kjo. Po valla 1 milion punë i kam, po për të mirën e juve kam, Allah. Hej, a di çka? Edhe unë dita ditës me ty që atë janë sahar në deve. Po valla zemra jeme me ta qitë nemën tëna deve, edhe me shku me doganu që shtojnë shqip, edhe me të bo Miss Kosi Dubai. Miss Kosi Dubai, pronare e deves. Ama mosha muni deve. U ty devën, hm. Miss Toli Dubai. A di që la opozita ma e shtirë seks? Kur ti e shtrirë kërkush nuk o për mi. Sot është shumë me rëndësi me pos parasysh e të porën, dytën edhe tretën. E pora është që unë e kum vendos me qu klasën punëtore në deti, se e meritojnë. E dyta është kum vendos me qu në Durrës ujë si macchiato, po për Tolin nuk prish punë se ai ma mirë nuk u mësu. Edhe e treta, unë e po du sot me mbyll punëtotën me. Pa u zhagit nuk mundesh me ecë. Edhe me Renault Clio s'ki ku nisësh kërka. Veç te mekaniku.